Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Nëse ngrijeni në mëngjes me dhimbje mesi, ja çfarë duhet të bëni për ta kuruar atë në moment? Dhimbja e mesit, pjesës së poshtme të saj, përshkruhet si një dhimbje më e njershme, e fortë dhe e përsëritur, si dhe si një dhimbje e trupit që ndihet në pjesën e poshtme të mesit, e cila mund të shkaktojë shumë komplikacione. Ajo është e më e zakonshme dhe prek pjesën më të madhe të njerëzve gjatë jetës së tyre. Në shumicën e rasteve fillon krejt papritur, shkaktohet nga një tërheqje muskulare që vjen si rezultat e një pune të rëndë fizike, lëvizjeve të sforcuara gjatë një sforcimi me ngritje peshe ose lëvizje të pakontrolluar, rrotullim të trungut e me radhë. Gjithashtu mund të vijë nga rrëzimet. Por edhe nëse një qëndrim i gjatë i papërshtatshëm qoftë në këmbë ose ulur, mund të shkaktojë dhimbje mesi. Kushtet e tjera që shkaktojnë dhimbje të mesit janë stenoza spinale, artriti, infeksionet spinale, tumoret spinale dhe frakturat vertebrale. Pothuajse të gjithë do të përjetojnë dhimbje mesi të paktën një herë në jetën e tyre. Këto dhimbje mund të variojnë nga të lehta deri në ato të rënda. Të paktën 80% e njerëzve kanë provuar një herë në jetën e tyre dhimbjet e mesit me të gjitha intensitetet e saj. Dhimbja e mesit dhe e shpinës është një shenjë paralajmëruese e shtytës kurrizore dhe shpesh vjen si pasojë e qëndrimit jo të rregullt të trupit. Në ditët e sot me shumica e trajtimeve për dhimbjet e mesit dhe të shpinës kanë të bëjnë me medikamente, si që është aspirina, ose qetësuesit e ngjashëm, por për disa arsye janë më të rëndë dhe kanë efekte anësore. Në shumë raste dhimbjet e mesit shfaqen që në mëngjes, duke ndikuar në performancën tonë fizike dhe jo vetëm. Ekspertët këshillojnë trajtime të cilat mund të lehtësojnë në këtë problem. Një nga këto trajtime është përdorimi i kompresave. Sipas ekspertëve, ju duhet të përdorni kompresat e ftohta dhe të ngrohta duke i alternuar ato, secila prej kompresave duhet mbajtur për 10 minuta. Gjithashtu ju mund të përdorni edhe medikamente. Nëse keni dhimbje mesi që në mëngjes, pas buke, mund të merrni ilaçe kundër infeksionit. Barna të tilla ndihmojnë në menaxhimin e dhimbjeve. Pas këtyre dy këshillave praktike, duhet të krijoni kushtet e duhura për mirëqenien e shpinës në mënyrë afatgjatë. Shkaku kryesor përse mund të keni dhimbje të mesit sapo zgjohni në mëngjes mund të jetë si pasojë e dyshekut problematik. Në rastet kur dhimbjet e mesit nxiten edhe nga një dyshek jo i mirë, investoni në një dyshek që mundëson një mbështetje më të mirë të gjithë shpinës. Kur shtriheni, shpina duhet të qëndrojë drejtë dhe jo e përkulur. Pozicioni i duhur në makinë edhe para kompjuterit është shumë i rëndësishëm në mënyrë që të evitoni dhimbje të shpinës. Njerëzit që përdorin makinën duhet të sigurohen që të kenë një pozicion të drejtë të shpinës së tyre. Sendilja duhet mbajtur në një kënd 100 gradë dhe pjesa e ijeve duhet të qëndrojë mbështetur në fund të sendiljes. Nëse qëndroni gjatë në makinë, jepini vetes kohë për të shtrihur. Nëse qëndroni për shumë kohë përpara kompjuterit, qëndroni drejt dhe sigurohuni që shikimi juaj të bjerë direkt në mes të ekranit. Çdo gjysmore duhet të sigurojeni që po drejtoni drejt. Gjithashtu, ju duhet të investoni edhe të këpucët e duhura në mënyrë që të keni një qëndrim më të mirë dhe dhimbjet e shpinës të mos ju kapin. Specialistët këshillojnë që të investoni në këpucët të cilat ofrojnë mbështetje të mirë për këmbët, për rijen dhe për shpinën. Këpucët e duhura pengojnë lodhjen e muskujve dhe manifestimin e dhimbjeve në zonat të tjera të trupit, prandaj mos u tregoni dorë shtrënguar kur vjen puna te shëndeti juaj. Ka shumë shkaqe të dhimbjeve të mesit. Kjo ndonjëherë ndodh edhe si pasojë lëvizjeve të veçanta, të tilla si ngritja ose përkulja. Mosha gjithashtu luan një rol në dhimbjet e mesit, duke u shtyrë në moshë dhe shpina plaket me ne. Kalimi i viteve shkakton ndryshime degenerative në shpinë. Këto ndryshime mund të fillojnë në 30-tat, por edhe në një moshë më të hershme, dhe mund të bëjnë që të jeni të prirur për dhimbje mesi, sidomos në qoftë se po e tepruni me aktivitetin. Këto ndryshime të plakjes, megjithatë, nuk lejojnë që shumica e njerëzve të jenë produktivë dhe përgjithsisht pa dhimbje.
Është e rëndësishme të keni një jetë aktive dhe pa e sforcuar trupin në mënyrë që të mos vuani nga dhimbjet e shpinës. Pasi ta dëgjoni këtë video, do ju ftoj t'i bëni like dhe ta shpërndani atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqët e tu. Të gjithë i kemi provuar të pak të një herë në jetë, çdo të thotë të kemi dhimbje mesi. Dhimbjet e mesit fillojnë në shpinë, në regionin lumbar. Fatmirësisht, dhimbjet e mesit shpesh largohen brenda pak ditëve, por nëse kjo nuk ndodh, kanë disa trajtime të cilat mund të lehtësojnë atë. Dhimbjet e mesit mund të përshkruhen si një dhimbje goditëse ose konstante. Këto dhimbje në të shumtën e rasteve mund të vështirësojnë lëvizjen e trupit ose të qëndrimit drejt. Ndërsa dhimbja akute fillon në mënyrë të menjëhershme, zakonisht pas një dëmtimi gjatë ushtrimeve të aktiviteteve fizike ose ngritjes së peshave të rënda, dhimbja që zgjat më shumë se 3 muaj konsiderohet si një dhimbje kronike. Disa nga simptomat e dhimbjeve kronike janë: dobësi të këmbëve, temperaturë, dhimbje gjatë kolitjes ose urinimit, humbje e kontrollit të fshikjes urinare. Nëse keni ndonjë nga këto simptoma që përmendëm më lart, duhet të shoqëroheni më njëherë tek mjeku për një këshill më praktike. Disa nga shkaktarët kryesor të dhimbjeve të mesit mund të jenë fare të thjeshtë për t'u dalluar. Dhimbja e mesit mund të vijë si pasojë e një aktiviteti të madh fizik dhe shkaktohet nga tendosja muskulare. Por nuk të janë të pakta rastet kur dhimbjet e mesit mund të jenë si pasojë e hernies diskale. Nëse në punën tuaj jeni të detyruar të ngrini pesha, kjo mund të kontribuojë në dhimbjet e mesit. Gjithashtu edhe qëndrimi për një kohë të gjatë ulur mund të shkaktojë dhimbje mesi, veçanërisht nëse karrige nuk është e rehatshme. Përkulja e shpinës gjithashtu mund të provokojë dhimbje të forta të mesit. Dhimbjet e mesit zakonisht nisin rreth moshës 30 vjeçare. Gjasat për dhimbje mesi rriten nëse jeni mbi pesh, keni një jetë sedentare, ngrini pesha në mënyrë të përditshme e të tjera. Nëse dhimbja është shkaktuar nga një tendosje muskulare, në shumicën e rasteve do të përmirësohet vetvetiu, por ju mund të lehtësoni dhimbje duke aplikuar kompresa të ftohta ose duke bërë banjo të ngrohtë. Kur keni dhimbje mesi, shpesh nuk dëshironi të ngriheni nga krevati, por nëse dhimbja e mesit është shkaktuar nga probleme muskulare, mjekët sugjerojnë që t'i riktheheni sa më parë aktiviteteve tuaja të përditshme. Dhimbjet e lehta të shpinës shpesh qetësohen dhe përdorin barna pa recetë, të cilët janë efikas në disa raste. Efikas janë edhe kremrat në përmbajtje anti-inflamatorësh dhe analgjetikësh. Ndërkaq, nëse dhimbjet janë kronike, është e nevojshme që të bëni një konsult kryesore me mjekun tuaj specialist. Nëse e kaloni gjatë gjithë ditës të kurrosur para kompjuterit dhe nuk ju qëndrojnë shpatullat drejt, ndërsa pohani, me siguri për fatin tuaj të keq, mund të jeni të familiarizuar me dhimbjet e këqija të shpinës. Sipas Shoqatës Amerikane të Kimioterapisë, 80% e njerëzve vuajn nga këto dhimbje në një moment të jetës së tyre. Dhe sipas kësaj qendre për kontrollin e sëmundjeve, gratë janë më të rrezikuara se meshkujt që të përjetojnë dhimbje në pjesën e poshtme të shpinës. Përveç se janë më të rrezikuara që të kenë dhimbje shpine, gratë janë edhe më të zonjat se meshkujt që të injorojnë këto të fundit. Kjo në fakt është diçka e gabuar. Nëse ju vetëm do të kryqëzoni gishtat se do të prisni derisa dhimbja të lehtësohet, mund të pësoni dëmtime të përreshme të shpinës suaj. Ekspertët rekomandojnë njerëzit që të vizitojnë tek mjeku nëse përjetojnë dhimbje të shpinës për më shumë se 6 javë, për më tepër, ja cilat janë shenjat paralajmëruese, të cilat nuk duhet të ignoroni kur keni dhimbje shpine. Dhimbjet e shpinës mund të shoqërohen me dhimbje të këmbëve. Nëse keni dhimbje që fillojnë nga shpina ose kurrizi, vazhdojnë te këmbët dhe përfundojnë te gishtat, mund jetë shenja acarimeve të fijeve nervore. Ndodh që gjendja të përmirësohet vetvetiu, megjithatë nuk përjashtohet as rasti kur mund të shkaktojë mpirje, dobësi të muskujve dhe dhimbje të vazhdueshme. 90% e njerëzve që shfaqin këto simptoma zakonisht nuk kanë nevojë për ndërhyrje kirurgjikale. Megjithatë ka edhe disa procedura jo invazive si masazhi, fizioterapia, aplikimi fashave që mund të lehtësojë këto simptoma. Dhimbja e shpinës që shoqërohet me problemet e ekuilibrit. Ndërkohë që kalojnë në vitet, fillojnë të rriten edhe rreziqet për pësimin e frakturave të lidhura me osteoporozën,
Prandaj nëse keni dhimbje shpine dhe duke sikur keni probleme me ekuilibrin, duhet më njëherë të konsultoheni me një mjek. Pasi ta dëgjoni këtë video, do ju ftoja t'i bëni like dhe ta shpërndani atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë e tuaj.